Bashkialezh diskuton me biznesin e madh në Shëngjin projekt paketën e re fiskale për vitin 2020. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Bashkpaloka, duke hapur këtë takim, shprehu vlerësim për bashkinë për mënyrën e bashkëpunimit me biznesin, hartimit dhe diskutimit të kësaj pakete. Ulja 30% e taksave dhe 10-20% e tarifave vendore, theksojnë fjalën e tij kreu i Bashkisë Lezhë, zoti Pirindreu, janë premtime të mbajtura. Paketa fiskale do të diskutohet mes nesh, gjithë vërejtjet, sugjerimet, që ajo mendoni se duhet ndryshoj, do të bëjmë. Paraprakisht duhet të them se paketën fiskale janë reflektu, pik për pik, ato që kemi thonë në fushatë dhe në një takim me biznesin, në disa grupe biznesin, kush ka qenë, e dinë se ne kemi thonë që do ulim 30% taksa. Dhe më thonë, gjithë taksat 30%. Kjo ka ndohë, është një paketë fiskale shumë lehtësuese për biznesin, janë ulë të gjitha taksat 30% dhe tarifat vendore 10-20%. Duhet keni parasysh se është një politikë shumë lehtësuese, nuk është ndërmarrë asnjëherë, siç do ta shikoni nëpër grafikë në paketën që keni aktualisht. Taksat janë pothuajse barazim me maksimalin e parashkruar me ligj, përveç dy rasteve, gjitha rastet e tjera kanë qenë maksimale. Ne kemi ulë limitin e fundit, sa na lejon ligji, 30%. Ndreu, ndërsa vlerësoi bashkëpunimin me biznesin, theksoi se toleranca do jetë zero ndaj çdo subjekti që nuk paguan taksat, ku bashkia do marr masa shtrënguese deri në bllokimin e llogarive. Ka një problem me atë që ndodh sot, dhe ne nuk kemi pse mos a themi. Bashkia sot mbledh vetëm 50% taksave që ka projektuar vetë. 50% bizneseve paguajnë, 50% nuk paguajnë. Me vendim të këshillit bashkiak me propozimin tonë, ne kemi bërë ulje për gjithë tarifat vendore, sepse taksat nuk i paguajnë dot si me ligj. Për gjithë tarifat vendore për gjithë bizneset që kush ka detyrimet prapambetura deri me datën 31 dhjetor, mund vije t'i paguajë dhe ka ulje 30%. Pra prap kemi marrë një masë lehtësuese. Sot që flasim, biznesi i ka bashkis 1.7 miliard të vjetër. Askush nuk do të përjashtohet nga pagimi i taksave në bashki. Ne kemi bërë detyrën tonë, i kemi ulë 30%. Kurrë njëherë kjo paketë fiskale nuk ka dalë, dhe asë nuk është mendu që të dalë për biznesin. Por nga nga tjetër, toleranca për ata që nuk paguin dhe nuk e njofin fare bashkin, në kuptimin e taksave, do tjetë zero. Ne do marim masa shtrënguese dhe në bllokimin e llogarive. Kryebashkiaku Ndreu u ndal edhe tek problematikat e krijuara me lejet e ndërtimit dhe foli prerë se asnjë leje nuk do jepet në kundërshtim me planin rregullues. Janë konstatuar leje të dhëna në kundërshtim me PDV në kushtim me plan rregullues. Pra, janë dhënë leje komplet në kundërshtim me planin rregullues. Dhe asë dhe një leje romuj nuk do t'jevet. Për Ndreun, temë rëndësishme këti diskutimi me biznesin ishte financimi e implementimi shumë projekteve në Lezhë që kapën vlerën 16 milion euro. Por kjo kërkon nga ne që të paguen regullisht taksat e të performojmë mirë me financat. Qeveria në qosë të tini performon mirë në financat, prapë se prapë të shef me hajë rrisë dhe nuk të jetë. Kemi marrë ujësjelësin e besoj se dhe marrë, mësë kemi rrat akord, nga të reshit e në plan. Ka komplet zonën, mraba me jërë po bot projekti i gjithë zonës Talës. Projekt ujësjelës, kanalizime Talë 1, Talë 2, alë komplet, kalon në një sistem. Nesër nënshkruj protokollën e bisedimeve me KFV në Gjermane për 16.1 milion euro investim. Komplet në vitin 2021 në fillim, fillon sistemimi i kanaleve, tyrave, zeza, e të bardha, të lejës, e të shiu, dhe lejëa
kur do ketë bërë përmbytje. Drejtori taksave dhe tarifave vendore pranë Bashkisë Lezhë Arjan Barbullushi ekspozoi para pranishmëve në takim gjithë treguesit e paketës së re fiskale që lidhen me gjithë veprimtarinë e biznesit. Rritja e ardhurave nga taksat dhe tarifat vendore në një strukturë organizative eficiente, një transparencë për durimin e ardhurave dhe që përkthehet në fund fare në rritje të nivelit të investimeve dhe cilësisë së shërbimeve. Në këtë takim u vure se ulja taksave, tarifave vendore dhe mënyra diskutimit paketës është mirë pritur nga biznesi i Lezhës. Njëri syresh, Alban Zusi, theksoj se kjo mënyrë e paraqitjes se projekt paketës fiskale është një qasje re për biznesin që ka na motivon se brëndshmi për të qenë korrekt me likuidimin e taksave. Kjo është një qasje shumë e mirë, e cila së pari na përfshin në gjithë sistemin e pagurit taksave. Së dyti na motivon së brëndshme, sepse me thamë drejten, kur kemi pagu takse për para, i kemi pagu, po nash drill dora, nash dhim, kemi thamë që po përme këtë taksa. Edhe biznesmen të tjerë diskutuan dhe dhanë mendimet e sugjerimet e tyre për projekt paketën e re fiskale për vitin që po vjen.